Në studion dimrore, befa zritare të trandën, jashtë pëndodhë dhe diqka, u akfrova të sho, gjëmimet valë të qenë, gjethet të rëzuara si krazojsh në një hata, dhe një mbreshur si shtresa perlash, mbulon të edhen. Qënat të zonja valë që shkundin qafat të tje lartë, që si mbreshur shkundin perlat stolit, diqka ka ndodhur pa dyshim, diqka në tokë, në qilë, në shpirtra. Diçka ka ndodhur? Vesh të këti për herë, në trurin tënë dhe jashtëzakonshme ngjan gjithçka, kurse në të vërtet, dimri herët në derë. Kjo vesh ka ndodhur, e gjë tjetër s'ka.